Presidenti i Kosovës Behçet Pacolli holli sot idenë e krijimit të një tregu të përbashkët me Shqipërinë. Deklaratat e tij, zoti Pacolli i bëri në përfundim të takimit me presidentin e Shqipërisë Bamir Topi në Tiranë, ku ai nisi sot një vizitë zyrtare dyditore. Zoti Pacolli këmbgulli në forcimin e bashkëpunimit në të gjitha fushat mes të dy vendeve, duke saktësuar se marrëdhëniet mes dy shteteve duhet të ngrihen mbi modelin e bashkimit evropian. Nga Tirana e sjell hollësit korrespondenti ynë atje Armand Mero. Vizita e sotme në Tiranë është e para që presidenti i Kosovës Behçet Pacolli zhvillon në qeprimarrjes së detyrës së lartë. Ai u prit me të gjitha ceremonitë e rastit nga presidenti Bamir Topi, me të cilin pati dhe një takim kokë më kokë. Në përfundim të bisedimeve, zoti Pacolli i mëshoi shumë faktit se Shqipëria dhe Kosova duhet të punojnë me shpejtësi për të ngritur një model të ri marrëdhënieshë të shtrirë në të gjitha fushat dhe veçanërisht në ato ekonomike. Nuk do të na fal askush nëse ne nuk vazhdojmë që edhe këto bariera që kanë mbetë ti jekim prej rendit ditës, të sigurojmë levizjet lirë të njerëzve, të modrave, të ideve, të kapitalit, sparin mes nesh, dhe ne këte do të bëjmë këte duke formuar një tregt përbashkët, por tregu i përbashkët bëhet nëse ne do të ndërmarim që tani që të jekim doganat, tarifa doganore, që ne të unifikojmë dokumentacionin për qëllës të këtyre mallrave, që ne të bëjmë licenca të mallrave të unifikuara, por pse jo edhe leqë vendësit tanë, si në Shqipëri, ashtu edhe në Kosovë, t'ja fillojnë dhe të bëjmë ligjet e njëjta. Zoti Pacolli bëri kujdes të saktësonte se ky bashkëpunim duhet të mbështetet në modelin e bashkimit evropian ku të dy vendet synojnë të integrohen. Ndërkohë që ai propozoi që mes dy vendeve të institucionalizohen takime periodike mes krerëve të shteteve, kryeministrave dhe parlamenteve, por dhe forumeve të biznesit. Forcimin e bashkëpunimit ekonomik mbështeti edhe presidenti shqiptar Bamir Topi. Vendet tona kanë nevojë që të pozicionohen qartë, me ide të qarta për perspektivën ekonomike, sepse kjo është e mundshme në rajonin tonë, pak të eksploruar nga kjo pikpamje, për te bashkëpunimit ekonomik dhe shfrytëzimit të resurseve të dy vendeve tona, pa tjetër që lindin probleme për sosjen e standardizimit të teksteve dhe shumë elementeve tjere që kanë bërë me dimensionin edukativ, arsimor, kulturor. Presidenti i Kosovës falenderoi disa herë Shqipërinë për mbështetjen që ka dhënë Kosovës, duke theksuar se Prishtina mirëpret gjithnjë ndihmën nga Tirana. Të dy presidentët i mëshuan rëndësinë se bashkëpunimit rajonal përfshirë dhe atë me Serbinë, me të cilën Kosova ka nisur tani më dhe bisedimet. Nuk mund Kosova të ketë mbi 60-65% të kufive të saj të blinduar, të mbyllur. Nuk mund Kosova sot të vuj nga bandat kriminale të cilët veprojnë në territorin e Kosovës. Prandaj, Kosova ka nevoj për biseda. Është e mbrapsht ideja që mos bisedohet. Atëherë, kur anë pushojnë dhe bisedohet, është fatë. Ne kemë shumë gjonat bisedojmë. Presidenti Pacolli këmbgulli në rëndësinë e forcimit të marrëdhënieve me Shqipërinë në të gjitha takimet që e ka patur në Tiranë, ku u prit nga kryeministri Sali Berisha dhe kryetarja e parlamentit Josefina Topalli, por dhe në fjalën që mbajti përpara deputetëve shqiptar. Vizita e tij ka vazhduar me takime të tjera, mes të cilave edhe me kryetarin e Bashkisë së Tiranës Edi Rama, ndërsa nesër do të marrë pjesë edhe në forumin ekonomik Shqipëri-Kosovë. Për Zërin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.